E në fakt, se zgjedhjet janë opcioni vetëm pas një emocioni të suksesshëm të mosbesimit, është teksuar edhe nga vetë presidenti në vitin 2010, kur në mbledhin e arzakonshme të kuvendit Kosovës të datës 2 nëntor 2010, kur kanë kërkuar votat promocionit mosbesimit, ai ka theksuar se, po citoj, sot besoj se do të votoni drejt, duke i vënë fund krizës institucionale e politike, e pastaj të dilni para qytetarëve në zgjedhjet e reja për të rimarë besimin e tyre. Duke e bërë një veprim të tillë, i cili është plotësisht në përputhje me kushtetutën tonë, ju i hapni rrugë krijimit të institucioneve të reja më të fuqishme të shtetit tonë me një legitimitet të ri. Është krejtësisht e pakuptueshme për mua se mbi çfarë po ndërtohet ky standard i dyfisht, i cili jo që nuk po ndihmon në menaxhimin e krizës aktuale, po përkundrazi po e thellon vendin në një krizë tjetër të panevojshme. Krizë pasigurie dhe frustrimi.